pamja nuk duket si një banjë shëruese, por si një hotel luksoz, e ky është hoteli luksoz Kosovras në Kosovras të Dibrës. Kjo është dhoma në cilën kemi ndetur bashkë me dhomën e fëmijëve, pamja magjike. Kjo është pjesa e pishinave, kjo është banja shëruese, banja private shëruese, shtrati frongo i ngrohtë, i cili me glin mbulon gjithë trupin, perfekt. Ja si duke. Masazhe të ndryshme si masazhi i kokës, tretmane për fytyrë, pishina të nxehta dhe të ftohta, magjike, pishina me krip 38 gradë Celsius, sauna. Dhoma e kripës, e cila është jashtëzakonisht shëruese, hamamin tradicionale kemi aty gjithashtu. Kemi elektroterapi të ndryshme që përdoren për mjekime të ndryshme, si që janë diadinamiku, interferenti, ultratingulli, magnetoterapia. Këto janë terapia në përgjithësi që i përdorin për sëmundje të ndryshme. Mjek staf, modra medicinale të cilat të gjithë kujdesen që shërimi të arrihet. E pishina në Hotel Kosovras punon deri në orët e vona. Ne këtu jemi disa doktorë, duke përfshi mjek fiziatër, mjek neurolog dhe mjek i praksës të përgjithshme. I kryjnë vizitat, pastaj e mbushim edhe kartonin përkatës që të dërgojmë pacientin të terapiat e më të qeshme. Kemi pishina me ujna termal, kemi edhe baltën që i kemi si tradicionale, ka edhe terapia ose tretmane tjera që jenë me elektroterapi. Janë ambient shumë i përshtatshëm për familjet me fëmijë edhe për të freskuar edhe për të qetësuar me pamje nga mali. Përpos lodreve argëtimit kishte edhe shumë mundësi për fëmijët që të kënaqen, ushqimi ka qenë shumë i mirë, pamja, hapësira, pastërtia, gjithçka. E për shërimin e banjave të Dibrës nuk ka nevojë që të flasim ne në këtë video, sepse ju e dini thjesht kushtet e këtij hoteli Kosovras, i cili është numër 1 këtu në Dibër.